Policia njëfton se një ismuar mëndor ka sërmuar tre persona në prizren, prandaj policia në prizren ka arrestuar një person të dyshuar që supozohet se është person me të meta psikike, pasi që i njëti ka sërmuar fizikisht tri viktima, një shqiptar dhe dy bëshnjak. Viktimet kanë psuar lëndime trupore dhe pas tretmanit mjekësor ata atajan liruan shtepin e tyre, për drejsa i dyshurit pas examinimit mjekësor me vendim të përkorit është dërguar në mbatjet të paraburgimit.